Zvicra ofron pak 3.000 euro në muaj për punë në bujqësi. Bujqit janë konsideruar tradicionalisht si punonjësit më keq të paguar, por kjo mund t'i përkras të kaluarës. Oferta e krahut të punës në bujqësi ka rënë, ajsa në shumë vende europiane ka mungesë bujqish. Të gjendur përballë kësaj situate, pronarët e mëdhenj të tokave në Zvicër janë duke ofruar paga të paimagjinueshme për punëtor. Më konkretisht, në kantonin e Ticinos paguhet 3.000 euro për të kultivuar tokën. Lajmi është shpërndar nga një gazete e përditshme lokale e quajtur La Provincia di Varese. Sipas gazetës, në kantonin e Ticinos shumë dërmarrje bujqësore po përballen me vështirësi të mëdha për të gjetur punonjës lokal dhe i drejtohen emigrantëve të vendeve të tjera si Portugalia dhe Polonia. Përballë kësaj situate emergjente, Unioni i Zviceran i Fermerëve ka nisur së bashku me Sekretariatin Shtetëror të Zvicrës një projekt pilot në 10 ferma. Iniciativa parashikon punësimin e emigrantëve. Paga sipas MAPO shpërallore dhe për vendet e zhvilluara të BE-s, por në Zvicër ajo konsiderohet krejtësisht e zakonshme. Ne paguajmë pagën minimale të parashikuar nga ligji prej 2.300 frangash në muajin e parë dhe 3.200 franga duke filluar nga muaji i dytë, citon gazeta. Sekretari në Unionit të Fermerëve Ticinez, Sem Genini, në euro kjo përkthehet 2.200 euro për muajin e parë dhe 3.100 euro pagë duke nisur nga muaji i dytë. Për më shumë info, vizito www.kumsohu.eu.